Përshëndetje, ne tashmë vetëm kemi përfunduar webfaqen tonë dhe para se të flasim se si ta dërzoni projektin final, desha që t'ju tregoj se si do të vendosni një link në webfaqen tuaj, shembul fjallën akrilik, ku mund të klikojmë dhe ajo do t'na dërgoj në një webfaqe tjetër. Unë do të shkoj në wikipedia.org dhe do të shtypi në gjuhën angleze acrylic colors, gjyrat akrilike, acrylic paint. Atëherë mund të marrim këtë faqe dhe të bëjmë një link në webfaqen tonë. Do të do ta kopjoj linkun lart në browser, e selektoj dhe CTRL-C në tastierën time. Do të vi këtu në kodin tonë dhe do ta gjej fjalën akrilik. Kjo është në listën tonë këtu. Pikturoj me ngjyra akrilik. Fjalën akrilik do ta mbështjellmi me një tag e cila quhet anchor tag. Ajo fillon me A dhe përfundon në këtë mënyrë, sikurse i mbyllim tagat tjerë. Tash si atribut brenda tagës A ose anchor do të vendosi një atribut që thot age ref, href. Hyperreference dhe është e barabart në thojza këtu linkun që vjen nga Wikipedia. Kaq pra, tash bëjmë sigurimin, CTRL-S dhe shkojmë në webfaqen tonë, bëjmë refresh. Kjo e ka shëndruar fjalën akrilik në një link. Atëherë mund të klikojmë dhe kjo do të hap faqen acrylic paint. Tash e shihni se këtë faqe e ka hapur në të njëjtën faqe ku kemi pasur webfaqen tonë, ne mund të thejmë se hape një tab të re, ose hape një dritare të re. Mënyrën se si e thejmë atë është, shkojmë prap të anchor tag, edhe këtu mund të thejmë, e vendosmi këtë pas thojzav, mund të thejmë se target është një atribut të ri, blank. Blank do më thënë një dritare të zbrazët, në dritare të re. Atëre bëjmë sigurimin, CTRL-S, dhe bëjmë refresh. Kur të klikojmë tash në acrylic, e hap një tab të re. Mund të kalojmë prap në webfaqen tonë dhe në faqen e re që ka hapur. Një webfaqe tjetër që desha t'ju referoj, quhet W3 Schools. Dhe pastaj klikoni në Learn HTML në anën e majt dhe klikoni në HTML Basic. Këtu mund t'i shihni shumë tagat që ne kemi përdorur, tagat e heading. Mund të klikoni në Try It Yourself, këtu i shihni se hederat me rritjen e numrit, atëherë bëhet edhe zvoglimi i madhësisë të shkronjave, si që kemi përmendur edhe na në ligjëratat tona. Nëse shkoni këtu poshtë, i shihni paragrafët, si i përdorim ne paragrafët, linkun që ne përdorim tash. E kështu me radhë, ky është një website shumë informativ dhe ju kisha preferu që të vizitoni dhe të ushtroni në rubrikat të ndryshme këtu që shihni që thot Try It Yourself. Ta shkallojmë dhe flasmi se si do ta dërzoni projektin tuaj. Nëse shkoni më poshtë këtu ku thot dërzone projektin tuaj, këtu do t'i shihni hapat se si ta dërzoni projektin. Do thot se për cilëni të gjitha ligjeratat se qëfar kam bërë unë duke e ndërtuar webfaqen dhe ndërtoni edhe ju webfaqen për vetën tuaj. Është shumë rëndësi se webfaqja të ketë informata për ty dhe foton tuaj, jo avatarin. Pastaj bëni kompresimin e folderit. Mënyra se si bëhet ajo është nëse shkoj të folderi që ne kemi filluar, folderi webstart, atëre ky është në desktop timin. Ta ngriti pak dritaren që ndoshta do ta shihni. Bëj klikim në anën e djathtë të miut dhe shkoj të send to, pastaj klikon në compress. Kjo e klikon një zip folder, një folder me formatin zip, dhe këtë folder ju duhet ta dërzoni. Mënyrën e dorëzimit, klikoni në submit detyrat, pastaj kliko browse file, kliko në upload dhe vazhdo dhe gjeje folderin zip
website start, pastaj klikon në open. Kjo do të merë pak kohë, dhe këtu nëse doni të shkruani diçka për projektin tuaj, mund të shkruani në këtë dritare dhe klikon në submit. Kjo do të ishte e tëra për këtë klas, faleminderit për vëmendje dhe shpresoj se kjo ju ka dhën një dashuri ndaj kodit dhe ka qenë shumë e lehtë për juve, atëherë vazhdoni në klasën e dytë në vijim ku do të ndërtoni lojën tënde brenda një ore. Miru pafshim në klasët tjera.